Jemi rikthyer në kohë moderne. Është një këngë Blerë që thot Ice Ice Baby. Dhe ne nuk e kemi Ice Ice Baby, e kemi Miss Baby. 50 shtete nga e gjithë bota kanë sjell përfaqësueset e tyre në Miss Globe 2021 dhe Petri Bozo, ashtu sikurse ja ka tradita, i ka shëtitur në vendet më të bukura, pra duke bërë me një funksion të dyfisht edhe një tur operistik për të gjithë viset shqiptare. Petri tashmë është në lidhje Skype me ne. Mirëse në erdhe virtualisht, Petri. Ku je? Në Vlorë ndodhesh? Mirëse. Isha duke u kthyer nga Vlora me një kohë shumë të keqe me shi dhe për shkak të kohës së keqe linja në makinë udhëtimi ishte e vështirë, kështu që gjeta një pit stop të menjëhershëm në një prej efektivisht suporteve të permanent të Miss Globe-it që nga viti 2012. A, mirë, mos e thuaj, mos e thuaj, Petri, vaje. Kërëj me njërë një studio të improvizuar, më ulli zërat e lokalit, më dha internet dhe unë lulida me juve. I falenderojmë shumë. Petri, sa mise ke me vete? I ke lënë në Vlorë apo janë diku aty? Se tani, ne duham të shojmë disa mise, Petri. Dijo, ju duhet merë një rrugë njërë deri të Parku Olimpik për t'i parë ato, kam filluar për provat që gjysh më brëmë, edhe njërë jashtë e lirë për këdoj që është kurios për t'parë vajzat gjatë provave, që që mundet të shikoni. Po të shnej kë vendim këtë vit? Prisit gjithë të vendim. Oh, kam përshypja që moti e keq ka... Që të dalin finale dhe jetë një ndryshim. Jo, në duhet... Pra ndaj, gocat janë 50... Janë 50 vajza. 50? Janë 50 vajza. Nga 50 shtetet të botës. Po. Ku keni qënë deri tani? Është një pjesëmarrje. Ne bëmë një tur interesant të vit, i shohën në dy destinacione që nuk kisha bërë në këto 18 vjetë të organizimit të eventit botëror të Miss Globe në Shqipëri. Se? Një destinacion ishte Mali Tomorit, deri në majnë e Malit, se Mali Tomorit më shkojit deri të Teqeja atje, po aty posh ku bëhet ajo pelegrinashi, po për të hypur deri sipër të ajoja Bazaliu të Teqeja vogël që është maja e Malit Tomorit 2470 metra, nuk është aq e thjeshtë. Po me ndihmën e Rally Albania Poristradave dhe të gjithë bashkëpunëtorëve, Bashkia Berat, Bashkia e Poliçanit e tjerë, arritëm të bëjmë një super koreografi në majtë Malit Tomorit. A, mund të shohim koreografin diku në Facebook, apo... Dhe jetë në një nga, sigurisht dhe jetë në klipet që janë të kë paqe zyrtare dhe Miss Globe.com në Instagram edhe në website, por edhe pjese e klipeve në natën finale dhe të programeve që janë në transmitim, kam filluar që t'bije në pritjet Miss Globe-it në orën 19 në këtë shënjë të. O, Petre, ti ke lidhje me këtë historinë e Miss Serbis që bëri Shqiponjën edhe më pas ja hoqën kurorën? Jo, gjithë gocat këtu njerë, ne kemi këtu si tradicion që duhet anësojnë si ta bëjnë atë Shqiponjë. A, bukur. Këtëm duar parqë, këshu që qëllimi jonë është që në këto 18 vjetë 872 vajza nga 5 kontinentet, i kemi bërë, si të tuash, protagoniste dhe partizanet për të dashuruar vëndin tonë dhe për të sjellë gjithë kushurin të fise, dashnorët, gjithë shka që kanë mas vetë të kjerin të bim. Gazetarja jonë, Klodi Shpendi, ka bërë një përmbledhje të asaj që është eksperienca e këti viti dhe që pritet të kulmoj mbrëmjen e së premtes në Mosgaboj. Do të ndjekim... Pestë ndorë, po. Po, do të ndjekim këtë material që ka përgatitur Klodi dhe më pas do të rikëthejme për sërime Petri Bozon. Ne sigurisht jemi me Petri Bozon në një lidhje Skype, sepse Petri ishte rrugës nga Vlora për në Tiranë, kështu që u deshtë ndalonte. Klodi, faleminderit shumë për insertin, më bëri përshtypje. Petri, u kujtova, pse nuk keni dhe një Miss Gjuarësia, si që janë Miss Busqeshja, Miss Spektakli, sa kurora janë në fakt? Gjo, po të shofësh programet në pritjet Miss Globe që ne kemi organizuar për e të parë formën e paneleve, ku ato që faqin kryesisht, pjesën e zgjuarësisë tyre, e kupton që pyetja jote është me vend, edhe mundet që të ekzistoj, për më duket se e kemi një çmim që quhet Miss Inteligjenca që ka të bëjë me zgjuarësinë. Kështu që... A, e keni pra? Është marrë për asyqë... Po. Ja, këtu bëhet pëtejme pa vend. Po sepse janë shumë çmime, Petri, sa janë
vajzat që kur urzohen? Në formatin e këtij eventi, që janë çmime të përcaktuara më përpara se sa ne të bëshim pronar të vërtet, pra kur ishim, si thua, qiramarës të eventit, çmimet, niveli çmime është përcaktuar nga mbajtësi, nga ai që e shpiku këtë patent, Charlie C, nga Nevada, Kalifornisë, USA. Po, ne kemi bërë modifikime për shkak edhe të kohës, sepse u bëm 18 vjet që ne jemi nga viti dhe 4 vjet që jemi pronar të markës, e cila për hir të së vërtetës rankohet në top 10-ën e eventeve më të mira në botë në rang botëror. Në fakt sa mirë bëre që më sollet te kjo pikë, sepse her pas here Petri duke kur ne bëjmë intervista të ndryshme për miset në vite të ndryshme, po kaq vite tashmë, që edhe ne jemi pranë jush, më thon, po mirë, sa mis ka? A mund ta sqarojmë një herë mirë këtë që mis Shqipëria është misi jot në fakt? Dhe ai është vetë. Po. Po, është një patent që është ndërkombëtare. Çfarë ndodh? Ti organizon të gjithën, sill vajzat nga gjithë bota dhe je lidhur me të gjitha miset, si funksionon në fakt? Jo, çdo shteti i botës ka një event nacional të vetë. Dhe jo vetëm një, mund të jenë 3 ose 4, varësi. Dhe përveç kësaj, siç ka kampionate futbolli që luajnë 10 ekipe, a luajnë 10 ekipe? Po. Bëjnë të njëjtën gjë, luajnë me tokë, me rrumbullakët? E njëta gjë ndodhet edhe me kushën e kompeticioneve të bukurisë. Ka Champions League, ka UEFA League, ka Nation League, ka disa nivele kompeticionesh. Edhe niveli i eventeve botërore është po i njëjtë, pra ka disa nivele botërore kompeticionesh. Në varësi të nivelit të organizimit, ka një bursë kuotimi botërore, cila në fund të vitit, në gati nga fundi dhjetorit, nxjerr konkluzionet se kush janë eventet e më të mirë organizuara në botë. Bukur. Për shembull, vitin që shkoi, që ishte vendi që gjithë bota që në full pandemi dhe ne patëm guximin ta realizonim eventin, sepse kishim detyrim moral, ishte 100 vjetori i Tiranës, kishim suport Bashkinë e Tiranës etj etj dhe me shumë sakrifica, me shumë mbrojtje, me shumë kujdes, arritëm që të sillnim 42 shtete në Shqipëri dhe të bënim eventin real, se të gjitha eventet e tjera të kësaj kategorie u bën virtual, u bën nëpërmjet si puna e kësaj që po bëjmë tani. Po, një kompeticion mici, sa mirë, okay, futbollin e kuptojmë deri diku, luajnë dy ekipe dhe nuk ka spektator. Po një event, një spektakël i tillë është e pamundur që ti të gjykosh ose të vendosësh nivel çmimesh vetëm virtualisht, pa e parë realisht personazhin. Cilat janë kriteret, Petri, sa është vajza më e shkurtër në këtë Miss Shqipëria 2021, Miss. Jo Shqipëria, Miss Globe. Ka parluar në kolik në Petrel, u shpat Lea Islamaj, Lea për 50 të botit, kjo. Klasin për 50 vajza nga vëndet ndryshme të botës, po ja, unë e kam vëndin të Shqipëria, se duhet fitoj ajo. Ba, shumë mirë. Është një konkurentet serioze në fakt, edhe Lea, po të vit ka realisht garë shumë fort, sepse niveli i konkurencës është tepër i lartë. Kështu që po t'i shifin edhe në rrjetet sociale, por edhe në website-in zyrtar të Miss Globit ka bukuri nga më të ndryshme. Petri, ne jemi kurioze për ca gjëra në fakt që nuk mund t'i shohim. Ne dim prej 18 edicione që ti bën shëtitje në vendet më të bukura të Shqipërisë, dim me siguri që vajza nga i gjithë bota dhe i gjithë globi vinë për të marrë pjesë në këtë kompeticion, që sjellin të afërmit e tyre. Ajo që ne nuk dim për shembull, po që shpeshherë e hipotetizojmë, është që ato janë të gjitha kapricioze, që secila ka ato kërkesat e veta. Mund të na shpjegosh nëse ka pasur ndonjëherë në këto 18 vite nga ato vajza që kanë marrë pjesë dhe pastaj janë tërhequr për një arsye, sepse nuk është plotësuar një tek. Ka? Jo, për teka kryesisht nuk ndodh, sepse ato kanë firmosur një entry form, një formular aplikimi dhe ku kanë të mirë përshkruara rules and conditions, rregullat dhe detyrimet. Kështu që për te kanë nuk ka shans, sidomos vajzat që vinë nga me një dëshirë shumë të madhe për të qenë pjesë e një eventi të tillë. Për raste që kanë të bëjnë me fate familjare, me fatkeqësi, me sëmundje, sigurisht që ka pasur. Për shembull, pa vetëm dije, Miss Kenya është tërhequr nga eventi sepse ka vdekur gjyshi. Në shtetin e saj,
tentoi drejtoresha nacionale ta binde, por mbi bazë të tradicionit dhe rregullave që ka fisi i Miss Kenyas, është e pamundur ajo të vazhdojë kompeticionin sepse duhet të asistoj në djegjen e estrave se kjo e paska rregullin. Përpara se sa të ndodhi, dhe është nisur urgjent me duke kërkuar shumë falje. Sigurisht ishte një nga konkurrentet shumë simpatike të këtij kompeticioni, gjithmonë e qeshur. Po ky është një fakt që ne nuk e ndalojmë dot, asnjëri nuk mund ta ndalojë dot. Po të tjera vajza me karakteristika të tjera, çfarë mund të na thuash, kush është ajo që përbën interesante këtë event është larmia e jashtëzakonshme e kulturave të ndryshme që secila prej tyre sjell në Shqipëri. Dhe e mrekullueshmja është që të gjitha këto marrin më të mirën e Shqipërisë për ta çuar në vendet e tyre. Pra, ai kontribut që ne i bëjmë vendit është absolutisht ekselent. Edhe shumë madhor sepse imagjinon 18 vjet ne kemi shpërndarë një imazh të mirë të Shqipërisë, pothuajse të gjithë Shqipërisë në Lumenj, Tetë, Liqene, Male, Kodra, Shatra, qytete, gjithandaj. Duke i Kodra, çfarë dështi, shpella, edhe shpelli ka futur. Kështu që secila prej tyre ka një kujtim shumë të mirë të këtij vendi dhe e kemi bërë që ta doj siç që duam ne ta doj ndoshta edhe më shumë se disa shqiptar vendin ton për t'u rikthyer përsëri si turiste. Turizëm, edhe ajo që thelbi. Lum banorët që jetojnë në këto vende që ju vizitoni, që i shohin miset aty nga afër, teksa xhirojnë edhe argëtohen. Nuk. Jo, doja të thëja këtë. Turizëm, por duhet me kuptuar edhe faktin që po e shohim tash. Që këto vende do t'i sjellim tash që të vinë punojnë me fisat e tyre në Shqipëri, se po gjejmë njerëz në Shqipëri me përballu turizmit. Kuptuar. Janë ndërtuar struktura, po s'ka njerëz. Tash ti themi këtyre do me çunë e gjajës thallës tezës dajës, se cila nga këto. Turizëm familjar. Po, janë gati hotelet, i punësojnë. Kjo do bëj imazhin, ata do punojnë njëri kush njëherë tjetër kamarier, do vazhdojnë puna gjom, Shqipni, turizmi, ma të këtë janë. Dëgjoj, mua më interesojnë këto thashë temat e vogla. A zien miset me njëra tjetrën në prapa skena, janë xheloze për njëra tjetrën, cila është vajza më gjatë, sa gjatë është, cila është vajza më shkurtër, kush i vesh, kush i zbukuron? Dëgjoj, këta, secila prej tyre ka karakteristikat e veta, për t'u zënë sigurisht tash në ethet e garës mund të ketë atë ngelje edhe raporte, po kam përshtypjen janë shumë të zmusura, janë shumë të qeta, janë shumë soft. Nuk janë, nuk ekziston siç ekziston për shembull te Miss Shqipëria, mund të jenë edhe më flagrante çik këto ethet e garës përpara finalit. Po. Kurse kryesi Mos, sik tani, Petri. Kur është vajza më gjatë? Ja tek është. U rikthye për të marrë edhe ftesën, ndoshta për teleshikuesit, Petri. Ditën e premte në orën 20:01. Në pesë ndore premte live nga Parku Olimpik, po. Dhe spektakli çfarë premton ka edhe të ftuar? Vetëm një sekondë se jemi. Eventi do ketë shumë, është shpejt për t'i zbulu surpriza. Sigurisht do ketë, kemi gjetur një gjetje shumë interesante. Do luajmë kryesisht me coverat muzikës botërore, po t'interpretuar nga artistë mrekullueshëm, edhe hite shqiptare sigurisht. Por duke qenë se është një format dhe një event botëror, jemi të fokusuar më shumë në raportin e asaj që përthith gjitha audienca botërore në përmjet transmetimit të RTS-s. Edhe mendoj që do jetë një çfarë shumë elegante. Sigurisht e bëjnë të bukur konkurrencën 50 vajzat mrekullueshme që sharmi i tyre nga dita e parë që kanë ardhur deri tash është shtuar edhe 10 fis, se kanë marrë çik diellin e Shqipërisë, kanë marrë çik ajrin e Shqipërisë, kanë marrë. Dhe ka qenë një mod që ka favorizuar shumë. Sa është më gjata që ta mbyllim Petri, sa është vajza më gjatë? Besoj do të jetë një 80 ca, një 79-80. O, Filipine të... Edhe kështë, më është kur të rënjë një 85? Jo, kam në nivelin zyrtar të gjatësis që është një 70, a kemi një 2 ose 3 shtete që për jirtës e vërtetës janë rrasa që nuk zjatën, pra që nuk kanë asë njerë. E bukur. Petri... 90% e popullatës tyre, si të shë femrave, është në këtë nivel gjatësia. Petri, gjithashtu, kurioziteti im shkon edhe për plastikën, sepse ne flasim për të bukurën sot, si është historia me operacionet plastike, a mund të bëjnë miset? Ose ju si i verifikoni?
Te nivelli i eventit kombëtar të Shqipërisë nuk ekziston fare ky nocion. Edhe nuk e pranojmë dot. Okay. Kurse në këtë event botëror ka shumë shtete që kanë edukat pjesën e kirurgjisë plastike. Për shembull, gjithë shtetet latinoamerikane, mirë ose keq, edhe blende edhe pse janë mosha të reja, do kenë bënë gjë. Edhe nuk i kthen dot mbrapa sepse është një habitudinë e një mod që ato e kanë. Pra mund të marrin pjesë gjithsesi në kompeticion. Petri Boza, ne do të ndjekim me shumë përshëri të premten dhe ndoshta do të kemi sërish mundësi që të na vish me miset ose nuk e di me fituesen e kurorës. Me fituesen patjetër, të presim Petri. Po se pati biletën shtunë e djelë se i në pushim ju të hënën në këtë studio. Okay. Rrugëtim të mbarë dhe shumë suksese edhe për këtë edicion të 18. Mbyllim lidhjen me Petri Bozën, ndërkohë që do të shkojmë në hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi me të dashurën arkitekten tonë.